Ndërhym në procesin e teksteve, duke mësuar që këtë shtator 120 tekste me probleme të hiqen nga katalogu i teksteve, ndërkohë që të gjithë mësuesit e Shqipërisë kanë dhënë sugjerimet e tyre, kanë dhënë vërejtjet e tyre për problematikat caktuara në tekstet të caktuara dhe së bashku me botusit ne kemi rënë dakord që asnjë tekst i papërmirësuar edhe për çdo lloj gabimi të dhënë nga mësuesit në këtë komunikim që ne kemi ndërtuar me shkrim me të gjithë mësuesit në sistem në Shqipëri, ne ato teste do të tekste ndjes do të nxjerrim jashtë sistemit nëse autorët, nëse botusit nuk realizojnë këtë moment rësishëm për cilën ne kemi rënë dakord përmes në shkrimit kontratave të përbashkëta.